Qendra Operacionale Detare në bashkëpunim me Prefekturën e Qarkut të Vlorës kanë organizuar një takim, ku në qendër ishte pastrimi ujrave si përfaqësor të ndotur nga hidrokarburet. Bashkëpunimi ndërinstitucional është qendër informacioni, planëzimi, koordinimi, drejtimi, kontrolli dhe raportimi për operacionet detare. Kjo shërben edhe si qendër kombëtare për operacionet e kërkim shpëtimit në hapësira detare. Në këtë takim të organizuar, ku kanë marrë pjesë përfaqësues të policisë, kapiteneris, portit, por edhe të prefekturës, si një ndër bashkë organizatorët e këtij aktiviteti me qendrën ndërinstitucionale detare, është folur kryesisht për mënyrat e pastrimit të ujrave si përfaqësor të ndotur nga hidrokarburet. Mënyra më e mirë për të menaxhuar të gjitha situatat e reagimit ndaj ndotjes detare është së pari marrja e masave nga të gjitha strukturat dhisbatuese në zbatim vendimit Këshillit Ministrave numër 480 për të tre shkallët, për të tre nivelet. Së dyti është eliminimi i pikave tona të dobta, dobësive të institucioneve dhisbatuese ndet, zbatimi i të gjitha rekomandimeve të dala nga analiza e riskut, duke marrë parasysh të dhënat e mbledhura nga skuadra vlerësuese për pastrimin e vijës bregdetare të vendosur në atë vijë bregdetare të ndotur. Vlerësimi i situatës së ndotjes para fillimit operacionit përfshin karakteristikat dhe tipin e vijës bregdetare, ndjeshmërinë e ekosistemit dhe karakteristikat biologjike të vijës bregdetare, dhojnë dhe sasinë e karburantit në breg, stinën e vitit dhe kushtet hidrometeorologjike, infrastrukturën ekzistuese në breg dhe mundësin për vendosjen e materialit të mbledhur, të vendoset një skuadër vlerësimi për pastrimin e kësaj vije në zonat e ndotura, të bëhet e mundur mbrojtja maksimale për gjithë personat e përfshirë në pastrimin e bregut, zona bregdetare e prekur të jetë gati për operacionin e pastrimit, të jenë vendosur skuadrat e ndërhyrjes dhe detyrat e pastrimit të mirë organizuara, transporti për personelin, mjete teknike dhe materialet të mbledhur dhe nëse është e nevojshme akomodimi dhe ushimi i personelit përfshirë në operacionet e pastrimit, se varet në vendin në cilën zhvillohet operacioni. Kjo nuk është era e parë që qendra ndërinstitucionale operacionale detare organizon në Vlorë një aktivitet të tillë. Qendra ndërinstitucionale operacionale detare është një institucion ndërdikasterial që ka për detyrë të sigurojë vëzhgimin e hapësirës detare shqiptare për të realizuar organizimin, planëzimin, bashkërendimin dhe drejtimin e operacioneve në det në përputhje me legjislacionin detar kombëtar dhe ndërkombëtar.